nivel të ekspertëve, është bërë në nivel konceptual çu është shëhtë se po, okay, Ryma ndoshta ka është dashur më nal. Mu shtrejtu po. Po, se o rritën krejt botën, po pas ka dashur më rritë edhe këtu te na. Çështja është kënde ngarkën ti në çit rritje. Edhe kënde run të paprekun në këtë rritje. Edhe çtu tash kemi pozicione ideologjike, mo nuk është çështja e ekspertëve. Nëse ti vendos asnjë biznesit mos më arrit Rymën, e më arrit neve që faktikisht jemi ta tin pagusit kryesor këtij vendi. E na mja u pagu edhe banka Rymën, të cilat e kanë parritje. Kjo është pozicion masane ideologjik, se këtu nuk mos është i ekspertëve. Puna është që ti po vendos disa mos mi prek, heq, disa mi prek. Në njëjtën kohë, nëse ti vendos që një kompanie private, e cila që ka privatizuar nga qeveritë e kaluame e me qëra fjala Mimoza Kusari ka qenë një prej njerëzve kryesor në privatizimin e saj, mirë tash. Unë të kallëzaj temën, të ndëpakti që duhet përdi. Ashtë propagandë banale kjo. Ani, s'ka lidhje, ti bën propagandë, dëmë bëj propagandë, fund qytetari e vendosë kush... Po, e vërtetë dhe mbetë është 0%. Po, e nuk dhe preva, që kësha posë që atë dhe mu më mingu argumentet. Që e kënë të prama bojë. Qa që ka vetë vendosja u konë 0% fillim, ma vonë është rrit. A, mbaj me, krejt partit fillim jenë konë, krejt partit fillim jenë konë vogla, ma vonë jenë rrit. Nuk është problem kjo, për mu është e rëndësishme drejtësia argumentit. Drejtësia argumentit është kjo. Nëse qeverisjet e kalume e kanë privatizu kesh kecin, gjë për cilën unë e ku majtë burg me qëra fjalla, edhe ku protestu, ku ndër Mimoza Kusarit që për ri për sërës sëtë është njeri dytë vetë vendosje, sëtë partia politike që në pushtet, pia jep ofër 200 milion, do më nënë 100-125 veç ja ka dhonë kecit, plus edhe tjera deri në 200 milion ja jep të njëjtës kompanije cila është shit për 25 milion. Dhe këtu kush poruhet, që kesh pra të tema e ku e njisa, këtu poruhet keci, piruhen fitimet kecit. Sepse është kompani, është vetëm keci dhe bizneset që nuk preken për rritje smimit. Mos harroni, këta po manipulojnë, kur po thojnë që nuk është rritë smimi për këta deri në 800 kW. Dhe po manipulojnë kur po thojnë është rritë çmimi në 12 cent për këta 1800 kW. Nuk është e vërtet. Çmimi është rritë 21 cent për këta 1800 kW, por qeveria subvencionon gjysën e kësaj. Dhe neve na vjen 12 cent për, do më kush është shpenzon 1800 kW. Kjo i vjen që prapë na jena të e pagu. Nisoj, këtyne që janë 9800 kW, ju ka rritë çmimi për 9%, tjetër që kjo subvencionohet për qeverisë, prapë për i pareve tona, dhe ju ka rrit në një mënyrë shumë pa drejtë, se deri në 800 kW, pëse duhet mi u rrit kur na i prodhojnë a vetë 800 kW. A i blen pike ku 800 kW me... 800 MW. 800 MW, në falsh, prej, i blen qatë sasit energjisa e blen prej kekut me qmim të lirë. Pra, këtu nuk ka asni farë logike tjetër, për vetë se mos me ngarku kecin në një nënon, mos me ngarku bizneset e kryesisht këtu, mas shumë të i përfitojnë bizneset e mdhaja, se ata janë edhe shpenzusit ma të mdhaj, dhe me ngarku qytetarët prej dy drejtimeve. Një është rritja çmimit që i prek direkt në xhep, dhe e dyta është rritja domthonë subvencioneve që ju kanë dhënë kecit, që është rritje që prapë është prej xhepit qytetarëve në mënyrë